Për ku është nisur valli Diana Prenga? Ditën e sotme ajo ka publikuar një foto në profilin e saj në Instagram nga makina duke u dhëtuar. Gjithashtu, Diana është një ndër femrat më të ndjekura të showbizit shqiptar dhe pa diskutim. Kohët e fundit, Diana ka bërë udhëtime të shumta jashtë Shqipërisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke u marrë më tepër për sa i përket fitnessit dhe karrierës së saj, Diana vazhdon të merret edhe me sport gjithashtu, duket si destinacioni i saj më i afërt dhe më i shpesht këto kohë ka qenë Gjermania, por nuk dim nëse ajo vazhdon ende të udhëtojë drejt këtij vendi. Por dim të themi që Diana Prenga ditën e sotme ka udhëtuar dhe për më tepër ajo ka bërë dhe video. Thank you.